Për Ministren e Mbrojtjes Mimi Kodheri, prioritetet e vitit 2014 do të jenë lartësimi figurës e ushtarakut dhe eliminimi korupcionit në radhët e ushtarakve. Këto deklarata Ministria e Mbrojtjes i bëri gjatë një takimi me temë Direktivat e Mbrojtjes për vitin 2014, zhvilluar me shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura. Pas bilancit të 100 vitëve të qeverisë së re, jam sot këtu për të prezantuar prioritetet e Ministrisë Mbrojtjes dhe forcave të armatosura për vitin 2014. Si asnjëherë më parë, në qendër të këtyre reformave, do të jetë lartësimi i figurës dhe integritetit ushtarakut, nëpërmjet zhvillimit të politikave të nevojshme në fushën e personelit, legjislacionit, promovimit në karrierë, rritjen e transparencës, llogaridhënien dhe eliminimin e korrupsionit në forcat tona të armatosura. Ndërsa kontributi i ushtrisë shqiptare për gjatë 2014-s do të jetë prezent në misionin e ardhshëm në Afganistan dhe atë të KFOR-it në Kosovë, apo dhe Bosnjë-Hercegovinë, theksoi gjatë fjalës së saj ministre Kodheli.